Reagon Behgjet Pacolli sërish për vrasjen e Liridona Ademaj. Behgjet Pacolli është komentuar dhe është përmendur shumë gjatë momentit kur në media ka dalë lajmi se në Kosovë vritet Liridona Ademaj nga bashkëshorti i saj Naim Murseli. 25 vjeçaria është vrarë në lule të rinisë në moshën 25 vjeçare nën e dy djemve të cilët tashmë jetojnë me gjyshërit e tyre dhe në pamundësi për të fatur pranë tyre më mamanë e tyre edhe babajnë gjithashtu i cili është në burg si autori kryesor i vrasjes së bashkëshortes së tij dhe autorit i cili është paguar 30.000 euro nga ana e Naim Murselit për ta ekzekutuar atë me një plan të mirë planifikuar. Behgjet Pacolli është përfshirë shumë në këtë çështje duke qenë se ai ka qenë një mik i mirë i familjes Murseli dhe për faktin se Naimi ka qenë disa kohë më parë këshilltari i tij kur ai ka qenë në pushtet. Kjo e ka bërë edhe më të vështirë emrin e tij si politikan i njohur i Kosovës dhe për faktin që ai ka qenë një mik me familjen Murseli. Ai ka treguar në media se për këtë arsye mua po më bullizojnë djalin, duke treguar edhe një herë tjetër se ai nuk ka patur as pak por as pak lidhje me këtë ngjarje, madje nuk e ka ditur nëse Murseli është një person i tillë për një vrasës. Por, reagimi i tij në Facebook ka qenë: pas një udhëtimi të gjatë, në kthim të mbrëmjes, vura re në kulmin e lajmeve dhe opinioneve të shpërndara kohët e fundit, disa individ, duke përdorur shpifje, deklarata të pasqyruara, tentativa për shantazh dhe propagandë, kanë ndërmarrë përpjekje të kontaminuar për emrin tim, për të më poshtëruar mua dhe integritetin e familjes time. Juve nuk keni të drejtë të shkaktoni vuajt e familjes time, veçanërisht djalit tim të vogël, i cili tani është bërë objekt bullizmi, të vazhdueshëm nga shokët e ti, për shkak të deklaratave tuaja të bushme dhe këto gjëra normalisht nuk duhen toleruar, ka thënë ai në postimin e gjatë që ka bërë në Facebookun e tij.